Pra Daveti Islam gjatë jetës së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që nga fillimi i dërgesës së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam e deri në fundin e jetës së tij, ka kaluar në katër faza. Faza e parë është thirrja shehurazi. Dhe kjo ka vazhduar 3 vite. Ndërsa faza e dytë është thirrja sheshazi, por vetëm gojarisht. Kurse kjo vazhdoi deri në momentin kur bëri Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shprëngulje. Ndërsa faza e tretë është thirrja sheshazi, por me atë që të luftohen ata njerëz të cilët i afillojnë luftës apo i shpallin luftë muslimanve, pra me këtë të drejtë, do më thonë që besimtarët të kjenë të drejtë edhe të shpallin edhe ato, edhe këta do më thonë luftë atyre. Pra kjo kështu vazhdoj deri në vitin apo deri në kohën kur u bë marrveshja e Hudejbijes. Ndërsa faza e katërt është thirrja publikisht dhe duke pat parasysh këtë një ndryshim ka këtu, të luftohen edhe ata të cilët e pengojnë për hapjen e thirrjes islame. Do të thot, po ashtu disa djetarë këtu, do më thanë, shtojnë edhe diçka, dhe të luftohen ata njerëz të cilët jenë i dhujtarë apo ateist, faktikisht nuk besojnë në asnjë fe, dhe ata do më thonë të luftohen. Dhe në këtë fazë të katërt mori fund faktikisht edhe ajo që dietarët e marrën si bazë faktikisht për dispozitën e xhihadit në Islam.